Falderoj nga zemra. Falemderoj. Sukses në detyrë. Se ne t'japim fjalën me dy duart do të votojmë. Se jemi në skamje të madhe. Pa punësia, se po pa të punë, ke para. Po pa të para, ha bukë. Ne bukë po marrim me listën. Me vuajtë e sakrifit, prandaj, sukses, detyrë, qofsh e nderuar. Puna është e para. Puna është e para. E nderuar qofsh, edhe me dy duar do t'japim votën. Të gjithë populli, se është në krizë, jo ne, unë, po të gjithë ne, ja, si që fa të shoku këtu. Prandaj, të beqë zonë një fortë. Po njështë beshë dhe kanë kuptuar, se këta përgurin për qofën e bukës. Nuk do shiten ma beshë për 5.000. Me mirë një plakë, jetë në dretim, që do të mas nërë, mas e prekë, do të sa pasuria hujë. Mas nërë, do të jepi e co bukë dhe ati i sa në qënafë. Do të kanë gjenja njerëzore, një mama. Unë të falenderoj që t'jarë, ditën. Nuk më kjarë si këta minjet natën, ku me zarë fanë përgjepë. Që i kam zanë të kanalit, i kam zanë onë. Ta minjet e parë, i kam zanë të kanalit. E ka hargju gjithat lek e mos me nëri kanalit. Një herë me hek, me nërë me fanë këtot pislejshet, atëhere me nëresh qytetin. E kanë atë, e kishin nëresh, e ka qenë nëreshe. Po kanë hargju gjithat, por atë e kanë prish zhane vjetër, si ka qenë për bukuria. Bune, nuk do. Sat kanë marrë votën, 2.000 armadën, me pas në halë, jukë një të zhitë. Që kështë nërë shokëm i na, ku jena për halë dursiri, për vota dhe kur mërën vota, lajë e qytetit në për halë. Për më knetë të tani, unë vetë knetë si përgatë. Na si me të thënë me hekë tri pune, po me shtu e me futë në punë. Se shala nuk ke me hekë tri, po ke me shtu në qire me i futë në punë. Kështu e mara zotit. Këto thënë, jo, dursa, këta janë të ardhën, janë primalsie. Që kimi nësimi primalsie? Me shkollë të lartë, fëmite, me edukate, me njerëzimi. Tani, basi të sjeti mendime tonë dhe halët tonë, do vinë njëherë tjetër të të... Eshtu, papunja, si mos më keqë. Kura është të para? Paguajmë lekë. Paguajmë lekë. Kur dalëm, të dinë gjithë njërë. Në të kërë zojë të pola. Të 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 mira. Këtë pas bërë të amikë e pasë. Këtë si linja apë të marë? Këtë si bërë në rëmë. Po, mund të ecni, shikoj e po. Po rregullak për një herë kanalet se është në rrugë të shalla, po ky popull e ka humbur të besimin se kështu po ta bëhet atë parë që jeto se puna ju dhe ka për së në televizor që obi më këpër në sukses, dhe për një kohë apo lodheni? Ju jeni më afër rrugës shtrume. Ne jemi më afër, po kemi një problem tjetër. Çdo gjë është mrekull, gjithë e bëmë vetë, komunitet punëtor. Amo, mrekulli kemi bë, amo, se kalet e një institucioni shtetëror nuk mund të durim para në shtëpi. Kjo është, për mu këto vjedhim. Këto vjedhim, jo më shumë se dhe... Malarë, një më shkonja, gjitha këtu janë. Ashtë turë, për smunje. Të derën direkt në gjenjët lirë këtu.